Udhëtimet e kryetarit Ibrahim Rugova jashtë dhe kthimet e tij në Kosovë në dekadën para çlirimit të Kosovës kryesisht bëheshin nëpërmjet Tiranës. Në fillim shfrytëzoi aeroporti i Shkupit derisa më 5 mars dhe 20 nëntor të vitit 1993 u rrëzuan dy aeroplan, njëri në Shkup, tjetri në Ohër, me mbi 200 viktima, kryesisht shqiptar, nga Kosova dhe Macedonia. Këto fatkeqësi nuk u zbuluan si duhet asnjëherë. Ky ishte shkaku që autori i këtij emisioni, aso kohë përgjegjës për siguri të presidentit Rugova, vendosi që fluturimet e ardhshme të shmangeshin aeroporteve macedonase dhe të shfrytëzoi aeroporti i Tiranës. Zoti president ju sapo arritet nga Londra pas një vizite mjaft e suksesshme ku u takuat me mjaft personalitetet e larta të Foreign Office-it dhe personalitetet tjera të larta të Britanisë së Madhe. Si e vlerësoni këtë vizit? Është një vizit mjaft e rëndësishme dhe suksesshme. Mund të them se është një ndër vizitat e rëndësishme dhe kontakte të rregullta me Suedin që kemi. Siç e dini, kjo është vizita e dytë në nivel të lartë në Suedi.